Përshëndetje miq, mirë se u takuam në këtë mësim të ri. Tema e sotme ka të bëjë pikërisht me një kategori mjaft interesante të programimit C++, një temë mjaft interesante në programimin C++, një temë jo vetëm interesante, por dhe mjaft e rëndësishme. Nga gjithë kjo mori temash që do trajtojnë në C++, sot do të përzgjedhim pikërisht temën që ka të bëjë me të dhënat booleane, ose të dhënat e bulit, vlerat booleane, si të njihen ndrysh ato, vlerat e bulit në C++. Atëherë, kjo temë ka një rëndësi të veçantë, jo vetëm për nga trajtimi, por ka një rëndësi të veçantë për nga funksionaliteti, pra që sjell pikërisht përdorimi të dhënave booleane në sidomos në strukturat e kontrollit, sidomos kur kemi testime. Atëherë, le të kalojmë pa humbur kohë, pikërisht kjo është kategoria, pra të dhënat booleane, klikoj këtu dhe shkoj pikërisht tek mësimi që lidhet pikërisht me këtë temë, pra të dhënat booleane, vlerat e bulit në C++. Shumë shpesh në programim do të na duhet, pra do t'ju duhet një lloj i të dhënave që mund të ketë vetëm një nga këto dy vlera, siç janë për shembull vlerat po ose jo, yes or no, ndezur apo fikur on off, e vërtet apo e rreme, apo e vërtet apo e gabuar, true false. Për këtë C++ ka ka llojin e të dhënave bool, i cili mund të marrë vetëm një nga të dy vlera, true 1 ose false 0. Pra, një fëndryshë ato si vlerat booling, vlerat booleane, një vlerat booling, pra një variabël booleane ose një variabël boolean deklarohet me fjalën kyçe bool dhe mund të marrë vetëm vlera true ose false. Ky është pak a shumë për kufizimin. Megjithatë, është më e zakonshme që të kthejmë vlerat booleane nga shprehja booleane, si që është për shembull do ta shohim neve në faqen tjetër. Ktu është dhënë një shembull i cili është trajtuar pikërisht në code blocks, ku është dhënë një shembull ku janë deklaruar tre variabla. Variabla e parë bool është nota 10 maksimum, është emri i variablës. Tipi është bool. Bool është nota 10. Është nota 10 max, pra kjo në këtë rast është emërtimi një variable që emri na tregon pikërisht se çfarë do tregoj ky variabël. Dhe këtu, meqense kjo gjë është e vërtetë, e kam deklaruar true. Është nota 4 min, meqense kjo gjë është e vërtetë, kam e përsëri vlera e këtij variable, e kësaj variable booleane do jetë pikërisht true. Është nota 9 max dhe në këtë rast edhe kjo është një variabël booleane, meqense në këtë rast nota 9 nuk është maksimale, atëherë këtu është emërtimi, këtu është vlera e kësaj false. Pra, janë deklaruar tre variable booleane. Një me emrin është nota 10 max, është nota 4000 dhe është nota 9 max. Dy nga këto janë true, tjetra është false. Dhe pasi kam deklaruar të tre variabla, unë këtu kam afishuar. I kam afishuar të variabla si është me emrin. Kut është nota 10 max, kut është nota 4000, kut është nota 9 max. Të tre sintaksat, do të thënë, që janë vendosur end line, end line, end line, na shërbejnë neve për të kaluar në rreshtin më poshtë. Në këtë rast, vlera që do na kthehet, do të jetë pikërisht në rastin e parë, neve do na kthehet një nish sepse kemi vlerën true, edhe në rastin e dytë do na kthehet një nish sepse kemi vlerën true, në rastin e tretë do na kthehet një vlera 0 sepse kemi vlerën false. Atëherë, shkojmë pikërisht në programin ton IDE, në code blocks dhe shohim pikërisht rezultatin. Kemi shkruar këtë program dhe shohim rezultatin që do të afishohet. Atëherë, shkoj pikërisht në code blocks. Në code blocks është shkruar pikërisht ky program është një program që është zhvilluar në projektin me emrin testime programesh. Këtu është bërë një komend programi mbi variablet booleane dhe këtu kemi shtuar dy librari, një librari është e domosdoshme siç është për shembull include iostream, ndërsa libraria tjetër, iomenip, është një librari që e kam shtuar për të bërë manipulimin më të mirë të dhënave.
using namespace të dash pikërisht hapësira globale e përdorimit të komandave C++, int_main është funksioni kryesor ose një siç një ndryshe programi ops shkruajmë pikërisht me siç duhet programi kryesor kemi bërë një koment, janë komente në një resht, edhe për komentet do flitet në mësim më vete, atëherë janë deklaruar pikërisht variablat si pas programi që kemi shkuar, atje, bull është nota 10 max, bull është nota 4000, bull është nota 9 max, true false, dhe këtu janë shkruajtur pikërisht instruksionet ose komandat e afishimit. Në rastin ton komanda për afishimin e dhënave ose printimin e dhënave, output-in themi ne, është pikërisht komanda si out ose cut. Dhe këtu un kam bërë dhe një manipulim, pra kam lënë një hapësirë boshe, dy hapësira boshe, midis dy thonjzave çift, presupozohen karaktere, çfarë do të tipi string, por në këtë rast dhe një hapësirë boshe tek një karakter, tek një variabël i tip, tek një dhënë tipi string, një fesi dhënë tipi string, pra edhe një hapësirë. Prandaj, në këtë rast, kam lënë dy hapësira boshe, është nota 10 max, një të njëjtë mund veproja edhe këtu, pra output, një dy hapësira, përsëri output. E një të gjë, edhe këtu, mund të veproja, një dy, një thonjës qift, lëm një hapsir, dy hapsira, përsëri një thonjës qift, përsëri output. Dhe shohim rezultatin, pra, kompilojmë dhe ekzekutojmë programin dhe shohim përfundimin. Këtu kemi butonin build and run, butonin e njohur, build and run, po të afrojmë mouse-in, ja, dhe ndali butonin build and run, klikoj të këtë buton dhe të dalë pikërisht në një përfundim të qëfar do në dalë por rekomando gjithë një në fillim që para se të japim butonin ekzekutimit run ose build and run neve duhet të bëjmë një kompilim të këti programi shkoj pikërisht e menuja build shkoj të opcioni compile current file, klikoj këtu shofim që gjithë shka është në regull ja dritarja do në është faqit pikërish rezultatet e kompilimit është pikërish kjo dritare pra nothing to be done all items are up to date pra gjithë shka është në regu nuk ka asni problem përsa i përket kompilimit pas i kam bërë kompilimin shkoj pikërish të opcioni build and run klikoj këtu dhe me një do të më shfaqin pikërish të tre afishime pra 3, 1, 1, 0. 2 njëshat lidhen pikërish me afishimin e dy variablave të parë. Vlerat e të cilave janë true. Pra, është nota 10 max dhe është nota 4000, vlerat e tyre janë true. Ndërsa, afishimi tretë, në rastin ton vlera 0, është pikërisht lidhet me vlerën e variablit është nota 9 max, e tila është false. Është e qartë kjo gjë, pra 1, 1, 0. Për ta kuptuar më mirë të gjë, e mund thoshim që kut, ne mund thoshim këtu vlera e variablit është ose mund ta bëja me copy paste pikërisht këtë gjë ctrlc shkoj këtu ctrlv këtu do vendos vetëm thonjza teke është 2 pika lëm përsëri një hapësirë jo 2 po një hapësirë pra output më të mirë pra vlera e variablit është nota 10 max është nota 10 max, është vetë emri variablit. Kompiloj dhe ekzekutoj, pikërisht e mbyll dhe njerë këta, atëherë, klikoj të build në të run, ekzekutoj dhe shofim pikërisht rezultatin që do në afishojt,
Atëherë, vlera e variablit është nota 10 max, është 1. Në këtë rast kam bërë një output më të mirë për treguar që na del pikërisht e vërtet kjo gjë, sepse është nota 10 max kishte pikërisht vlerën true. Dhe është një variabël tipit boolean. Besoj se është e qartë. Atëherë, e mbyll përsëri këtë gjë. Njëtën gjë mund të veproja edhe me dy variablet e tjerë. CTRL-C shkoj pikërisht CTRL-V, dy afishimet e tjera CTRL-V, këtu do thoshja vlera është nota 4, është nota 4, do thoshja këtu minimum. Pra, minimum është nota 4, minimum, siç kam emrin e variablit, ndërsa këtu më poshtë do vendosja emrin, do vendosja afishimin vlera variablit, është nota 9 maksimum, nga 10 9. Atëherë, nuk kam ndryshuar asnjë në hapësirat boshe kisha, thjesht vendosa këto shënime, sepse këto shënime janë pikërisht njëfin si vlera të tipit string, pra si të dhënat të tipit string. Edhe hapësirat boshe gjithashtu njëfin si të dhënat të tipit string. Të dhënat të tipit string vendosen gjithnjë midis thonjësave çift. Kam bërë një njoftim, kam blerë një hapësirë për output më të mirë, pastaj kam vendosur thjesht emrin e variablit. Emri i variablit do të kthejë një vlerë. Në rastin ton, vlera e variablit, nota, është nota 10 maksimum, është true. Vlera e variablit i tipit boolean, pra, është nota 4 minimum, është true, ndërsa vlera e variablit është nota 9 maksimum i tipit boolean, është false. Dytë para do na nxjerrin njoftimin, do na nxjerrin rezultatin 1, ndërsa variabli i tretë na nxjerr rezultatin 0. Besoj se është e qartë. Klikoj. Tek pulla build and run dhe shoh pikërisht pas ekzekutimit rezultatin. Atëherë, vlera e variablit është nota 10 max është 1, vlera e variablit është nota 4 min është 1, vlera e variablit është nota 9 max është 0. Nish, nish, 0. Është e qartë. Është e qartë kjo gjë. Nuk është se ka ndonjë gjë për të që ta vësh në diskutim. Atëherë, kalojmë pikërisht dhe një herë tek prezantimi ynë. Kalojmë tek prezantimi ynë. Siç e tham pak më përpara, që shprehet booleane janë ato që përdorin më shumë në testime. Një shprehje booleane është një shprehje C++ që kthen një vlerë booleane, një true ose 0 false. Ne mund të përdorim ose ju mund të përdorni një operator krahasimi si operatori më i madh për të zbuluar nëse shprehje ose një ndryshore është e vërtetë. Në rastin ton, int nota barazi me 10, që është një variabël tipit integer, numër i plot, është deklaruar pra një variabël me emrin nota i tipit integer, është bërë ky afishim, po afishimi është bërë duke u testuar pikërisht ky variabël me emrin nota, ku nota barazi me 10. Kthehen vlerën një true sepse vlera e variablit nota është pikërisht 10. Në shembullin pra në të djathtë është përdorur pikërisht ky lloj shembulli, pra ky lloj testimi dhe afishimi, dhe ne përdojmë operatorin e baraz për të vlerësuar një shprehje dhe duhet të theksuar që shprehet booleane janë baza për gjitha krahasimet dhe kushtet në C++. Sa që kemi krahasime, sa që kemi testime, ne do përdojmë pikërisht shprehet booleane. Shprehet booleane japin një rrugë të shkurtë dhe një rrugë mjaft logjike në testim, ose në krahasim, ose në kur kemi shprehje logjike. Atëherë, këtu është përdorur ky program. Në këtë program është pikërisht është deklaruar një variabël me emrin nota barazi me 10, dhe është afishuar pikërisht, është afishuar direkt ku nota barazi me 10. Pra këtu është bërë pikërisht edhe krahasimi, por është përdorur një test, pra ne kemi përdorur një test nota që ka vlerën, është barazuar përsëri me një shifër. Dhe është barazuar pikërisht me një shifër dhe pikërisht kjo notë në rastin ton e ka vlerën 10 dhe është barazuar përsëri me shifrën 10. Është thyer pikërisht vlera 0. Outputi, që do dalë outputi do ta afishohet me siguri vlera 1, sepse vlera e notës është e barabartë me shifrën 10. Vlerën që ka nota vet, 10 është e barabartë me 10. Dhe outputi do dalë pikërisht 1. Shkojmë në
programin ton, CodeBlocks.ish këtë unë mund të afshi, komplet këtë gjë, bëj edhe një programin, afishoj, pra këtu deklaroj një variabël tipit integer, do përdor një shprehje booleane, do përdor një shprehje booleane në përdorimin në testim, kur kemi zakonisht teste, int nota barazi, int nota japim një vlerë, më fal, barazi, kur kemi vlerë dhënë, shenja një baraz, kur kemi krahasime, kemi dy baraz, int nota barazi me 10, dhe këtu mund të afishoj pikërisht një rezultat, kut, pikërisht kut, themun këtu, branda klapave, rrethoa dhe përdor një shprehje booleane, nota me 2 baraz, barazi me 10. Mirë, por nota është deklaruar me një qifrën, ne mund themi ndryshe, afishojmë 10, barazi me 10. A është e vërtet kjo gjë? Është shumë e vërtet. Kaloj një resh më poshë, dhe return 0, një program fare elementar, return 0, kthejmë vlerën 0, që duhet vendoset pa tjetër kjo, kjo urdhër, që të fshihen si themi ne të gjitha rreshat poshtë, të pastrohet programi nga të gjithë çdo rresht më poshtë, kështu që return 0 duhet vendosur patjetër, atëherë kompiloj dhe ekzekutoj, por pasi të bëj këtë gjë, meqense unë ndryshova të njëjtin program, shkoj pikërisht te pulla build, shkoj te opsioni compile current file, kompilo skedarin aktual, pasi kam kompiluar këtë skedar aktual, 0 errors, zero warnings, nuk ka asnjë gabim, nuk ka asnjë error. Tani shkoj pikërisht përsëri te pulla build and run dhe me siguri un do kem në afishim rezultatin nish. Pra un marr në afishim rezultatin nish. Pra po ta shoj afishimin, këtu kemi një nish. Është e qartë? Për output më të mirë, kut un mund thoshja thonjë qift, hapësir, hapësir, mbyllë thonjë za qift, për sëri output nota barazi me 10. Si që vepruam dhe tek programin më përpara, kompiloj dhe ekzekutoj, shojmë rezultatin, pra, build and run në rasin tonë, sepse kompilimi është bërë njerë, atë e, po të vëmre, pra njëshin ose postua pak, nga e majta, dhe ose postua djathas, duke lënë 2-3 hapësira nga e majta. Një ishi, pra në del rezultati një, i vërtet, sepse shpreja, në rrasin tonë, shpreja nota barazi me 10, është një shpreje booleane. Unë këtu mund përdorja një komend në resh, këtu është përdoru një shpreje booleane. Booleane. është përdoru një shpreje booleane. Në rrasin tonë, kjo shprehje booleane, në këtë shprehje booleane, dhe në kthehet pikërisht vlera një, sepse është e vërtet. Në qofë se unë notën do të bëja nota barazi me 10, këtu do ndryshoja shprehje booleane, pra nuk do bëja nota barazi me 10, por nota barazi me 9, me sigurit do në dalë rezultati false, pra e pa vërtet do në kthehet pikërisht vlera 0. Për sëri, kompiloj dhe ekzekutoj, atëherë shohim që na kthehet pikërisht vlera 0. Është e qartë, neve do na kthehet vlera 0 sepse shpreha booleane, në rastin tonë në shprehen booleane, testi që u krye rezultoi false, i pavërtet. Atëherë, meqense është false, i pavërtet, do të na kthehet pikërisht vlera 0. Dhe në qoftë se unë do të ndryshoja vlerën e variablit, pra shprehen do ta lija ashtu siç ishte, nota barazi me 10, pra në rrasin tonë nuk ndryshoj shprehen booleane, por ndryshoj vlerën e variablit, është njëta gjë, për sëri rezultati do kthehet false. Pra build në run, kompiloj dhe ekzekutoj, dhe është njëta gjë, rezultati do të na kthehet false, pra 0. Është e qartë. Mund të shkruan këtu brenda hapësirave bosh, rezultati, që do të na kthehet, rezultati që do të na kthehet,
2 pika. Rezultati që do të na kthehet 2 pika. Shumë gabime sot. Rezultati që do të na kthehet 2 pika. Atëherë. Do të jetë pikërisht i vërtet ose i gabuar 0 ose 1. Përsëri kompiloj. Fillimisht, por kompilimi është bërë një herë për këtë program, atëherë thjesht build and run. Ekzekutoj programin, ndërtoj dhe ekzekutoj build and run. Pra, rezultati që do të kthehet është që do të na kthehet është 0. Mund të shkruajmë këtu që do të na kthehet është i pavërtet në rastin ton 0. Dhe në qoftë do të shkruaja përsëri të ndryshoja emrin e variablit in nota nga nota barazime 9 e bëj përsëri 10 dhe shprehen booleane nuk ndryshoj, kam të shprehë booleane nota barazime 10, kompiloj dhe ekzekutoj. Rezultati që do të na kthehet është 1. Pra, është e qartë, është i vërtet pra në rastin ton, është 1. Tek ky program mund të ndryshoja emërtimin e programit e komendi, për shemb mund thosha këtu program bi shprehjet booleane, mund thosha këtu bi shprehjet booleane dhe tani është gjithçka e qartë dhe e saktë. Këtu themi se kemi shpjeguar dhe kemi zhvilluar të program më së miri, pra është janë sqaruar shprehjet booleane në të gjitha mënyrat e mundshme. Dhe në mënyrë të qartë, besoj se kam qenë i qartë për këtë temë, për shprehjet booleane dhe vlerat booleane dhe se si mund të përdoren ato në programet, në programimin C++. Këtu po mbyll këtë mësim, besoj se kam qenë i qartë për ju, mirupafshim, mirutakofshim në mësimet e tjera.